Që nga fillimi i pandemis, dëgjojmë se duhet i kushtojmë shumë të tepër vëmendje higjienës dhe të lajmë duart rregullisht për të mbrojtur veten dhe të tjerët nga virusi. Kjo sigurisht që është e vërtet, por mund t'ju bëj të mendoni se është e nevojshme të fërkoni mirë të gjithë trupin çdo ditë, por nuk duhet të jetë kështu. Në fakt, dushi i tepërt ose larja mund të sjellë vetëm probleme dhe jo lehtësim. Për të mos humbur asgjë, abonohu në kanalin 5 minuta Shqip. Si pas mjeku duhet të lani çdo ditë me sapun vetëm 3 pjesë të trupit, nën sqetulla, ijet dhe këmbët. Pjesa tjetër e trupit, thjesht shpërlajeni me ujë. Sandy Skotniki, doktoresh dhe profesoresh e dermatologjisë në Universitetin e Torontos, shpjegon se si fërkimi të gjithë trupit me sapun dhe ujë mund të çojë në probleme të lëkurës, si ekzema dhe probleme të tjera. Në vend që të fshini të gjithë trupin, fokusohuni në pjesët që duhen larë mirë. Nëse e lani të gjithë trupin me sapun, mund të shkatroni të gjitha bakteret e dobishme që janë në lëkurë, shtoi Robin Chatkan, themelues i qendrës për gratë në Maryland. Pjesët e trupit ka nevojë për bakteret të caktuara, thot ai, dhe kur i laj me sapun, rezistenca ndaj disa viruseve ulet, gjë që të vë në një situatë ku mund të sëmuresh. Të vetmet vende që vërtet duhen të pastrohen tërsisht gjatë ditës janë sqetulla dhe ijet. Pjesët e tjera të trupit duhet të pastrohen vetë, nëse stërviteni, tha Chatkan. Vendet e përmendura në trup janë ato ku formohen kërpullat ose ku mund të rriten qimet dhe të çojnë në infeksion. Dhe këto janë gjithashtu vërtet në trup ku ndodhet lëkura më e ndjeshme. Megjithatë, ajo që duhet monitoruar çdo ditë dhe ajo që është më e zakonshme veçanërisht gjatë një pandemie janë duart.